Moderna thot se beson se vaksina e saj kundër koronavirusit mbron nga variantet e reja të gjetura në Britani dhe Afrikën e Jugut. Përmes një deklarate shtypi, kompania tha se nuk gjeti ulje në përgjigjen e antitrupave kundër mutacionit britanik. Ndërsa për variantin jugafrikan, Moderna thot se gjeti një reagim të dobësuar, por ende beson se reagimi me dy doza vaksine do të ofrojë mbrojtje kundër koronavirusit. Mutacionet e reja në Britani, Afrikën e Jugut dhe Brazil kanë gjallur shqetësime rreth efikasitetit të vaksinës ndaj virusit. Dr. Peter Holtz, dekan i shkollës kombëtare të mjekësisë tropikale në kolegjin Baylor, thotë se ka shqetësime për mutacionin jugafrikan. I'm hearing reports that there may be some concern about the South African variant. Kam dëgjuar njoftime të lidhur me shqetësimet për mutacionin e Afrikës së Jugut, që vaksina nuk ka të njëjtën forcë për neutralizimin e virusit. Kam dëgjuar për një reduktim të forcës me rreth 6 herë, por të presim nëse kjo konfirmohet. Mendoj se vaksina mund të ofrojë mbrojtje. Para jo që nuk dihet është nëse me kalimin e kohës, imuniteti që ofrojnë këto vaksina do të pësojë rrënjë. Ai thotë se ka mënyra të tjera për të rritur efektshmërinë e vaksinës. Then you might consider boosting with the one course. Nëse shqyrtohet që të jepet një dozë tretë vaksine për të rritur imunitetin, kjo mund të përdoret për variantin afrikan. Nuk do të shqetësohesha shumë, sepse vaksinat janë të mira dhe ende ofrojnë mbrojtje. Firma Moderna tha se doza shtesë përforcuese mund të vijë në dispozicionet e ardhmen nëse dalin prova se vaksina e saj nuk ka forcën e duhur ndaj varianteve të reja. The South African variant and UK variant are similar. Mutacionet e Britanisë dhe Afrikës së Jugut janë të ngjashme dhe që të dyja kanë të ngjashme një nga aminoacidet. Varianti jugafrikan ka disa gjëra më tepër. Pra shqetësimi më i madh do të ishte varianti i Afrikës së Jugut më shumë se sa varianti britanik. Bigger concern would be the South African variant more than the UK variant. Pfizer dhe BioNTech kanë thënë se vaksina e tyre ka efekt kundër variantit të zbuluar në Britani, por ende nuk kanë ofruar rezultate kundër variantit të Afrikës së Jugut. Mutacioni i gjetur fillimisht në Britani ka shkaktuar një përhapje të madhe të infektimeve. Ky variant është zbuluar edhe në disa shtete amerikane. Zyrtarët amerikanë të shëndetësisë parashikojnë që ky mutacion do të jetë varianti dominues në Shtetet Bashkuara brenda 6 javësh. Zyrtarët amerikanë të shëndetësisë parashikojnë që ky mutacion do të jetë varianti dominues në Shtetet Bashkuara brenda 6 javësh.